Vendimi i gjykatës ndërkombëtare të Strasburgut për rishikimin e vettingut për ish prokurorin Besnik Cani ka vendosur në pikpyetje gjithë procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, të ndërmarrë në kuadër të reformës në drejtësi. Precedenti për të rishikuar vendimin e shkarkimit të Canit u bë nga Luan Daci, i shkarkuar si antar i komisionit të posaçëm të apelimit, pasi u gjykua për falsifikim dokumentash. Vendime të njëjta janë bërë edhe për 19 gjyqtarë prokurorë të tjerë. Por ajo çfarë ka futur në ngërç institucionet e drejtësisë është fakti se si do të rishikohet vendimi. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla, në një përgjigje për MCN, sqaroi se për rishikimet e vendimeve të vettingut ka boshllok ligjor. Pala e paditur, qeveria shqiptare nëpërmjet avokatit shtetit ka pranuar në gjykim se nuk është parashikuar rishikimi vendimit në rastet e vendimarrjes së organeve të vettingut, pasi ky proces është i përkohshëm. Ka një boshllëk ligjor, kush duhet ta rishikoj këtë vendim të kolegjit posaçëm të apelimit, pasi janë konsumuar 4 antar dhe vetëm një ka mbetur që mundet ta gjykoj. Me njëherë pas vendimit të Strasburgut, Besnik Cani ka kërkuar në Këshillin e Lartë të Prokurorisë rishikimin e vendimit, por për Alfred Ballon kjo nuk duhet i takoj këti institucioni, por duhet ta parashikoj ligji ose ta vendos gjykata kushtetuese. Ne kemi marrë një kërkesë nga Zoti Cani për rishikim të vendimit ton pra të Këshillit të Lartë Prokurorisë pasi ka një specifik. Ai ka qenë antar i Këshillit të Lartë Prokurorisë në momentin kur e shkarkoi kolegji posaçëm i apelimit. Këshilli ende nuk është shprehur me vendim nëse do të pranohet apo jo kjo kërkesë. Personalisht mendoj se rishikimin duhet ta parashikoj ligji në analogji me rishikimin penal apo civil. Mundet që për shembull kolegji zakonshëm i gjykatës kushtetuese ta rishikojë. Pasi kolegji posaçëm i apelimit quhet kolegji gjykatës kushtetuese. Luan Daci u dënua nga gjykata për falsifikim dokumentash e deklarim të rrej me 6 muaj burg, konvertuar në një vit shërbim prove. Kjo shërbeu si mundësi për 19 gjyqtarë prokuror, për të cilët Luan Daci së bashku me trupën gjykuese në kolegjin e posaçëm të apelimit kishin vendosur për shkarkimin e tyre.